Ne jemi në momentin që do duhet të bëjmë ca konkluzione dhe... Po, tani jemi në fund. Nëse po, nëse do bëjmë një konkluzion dhe kemi gjithë panoramën e dhënave të perceptimit qytetarve, është shumë e qartë që qytetarët kanë fare pak në mos fare njohuri për Këshillin Bashkiak. Po, interes? Dhe në gjykimin interes, sigurisht që qytetarët për pushtetet kanë gjithmonë interes, sepse ata qeverisin dhe pushteti vendor... Dhe Këshilli Bashkiak, që është një nga organet kryesore të pushtetit vendor, është organi që qeveris. Kështu që fakti që ata kanë pak djenis, do të thotë që s'kan interes. Ata nuk kanë djeni, sepse ata nuk e kanë parë të funksionojnë këto institucione. Po ju keni djeni? Ju keni djeni? Një sekund. Ata nuk kanë faj që nuk kanë djeni për Këshillat Bashkiak, sepse Këshillat Bashkiak nuk kanë funksionuar. Dikur pak më mirë, sepse ishin të pak të plurale, sot nuk funksionojnë fare, sepse janë si zgjidhet. Zgjidhet me vot. Herës tjetër, kur të vinë votimet, qytetarët duhet ta dinë që përveç kryetarit bashkisë, kanë edhe një vot për Këshillin Bashkiak, i cili ka gjithë këto kompetenca kaq të rëndësishme, i cili nuk duhet të jetë më monokratik, të kontrollohet nga kryetari i bashkisë. Si do të votojnë të kundërtën e... Sepse, po, sepse ne kemi modelin që na është imponuar deri tani, që Këshilli Bashkiak është kthyer pra në një notë rizues të kryetarit bashkisë, po të lutem, Fabi, po të lutem, pra parti, jo, të lutem, mos u mërzit. Pra partin do votojnë. Si bëhet me një njeriu që do ju mbroj interesat? Po këtë votoj, këtë votoj. Do të përzeptimi pra. Këtë duhet votoj. Duhen hapur listat të ta bëjnë. Patjetër, sigurisht ajo është një mënyrë, por nuk është fakti që këshillet bashkiake nuk kanë funksionuar këto kohë. Nuk ka qenë për faktin se është bërë me lista të hapura apo të mbyllura. Se edhe me të hapura të ishin bërë në zgjedhjet e fundit, prap 60 socialistë do ishin tashmë bashkë. Tani po rafo.